Tani, unë ju kam parë në për Instagram, jo vetëm unë, po të gjithë ju kemi ndjekur në Instagram, në rrjetet sociale, Meridian ti e dobësuar goxha, dhe Adelina ti e tonifikuar goxha, këmbët e tua të bukura. Unë jam dobësuar, të them të drejtën, se isha pak më shnosh, nuk më pëlqente shumë vetja, po kjo më bëri mirë të them të drejtën. Dhe po ndjehem mirë, më mirë. Zemër. Roza, unë pak sot jam minus 14 kile. Bravo, bravo, bravo. Unë energji pa parë që më ka marrë Denzel Benja, edhe emocion që më ka dhuruar tani se kam përjetuar asnjëherë.